Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 18. 89 vjet më parë, në tokën e Brindizit, 150 km në jug perëndim të Durrësit, lindi i madhi i skenave shqiptare Nikolin Gjoja. Pikërisht për të diskutuar mbi këtë figurë emblematike dhe pse jo pak të vlerësuar të artit dursak dhe jo vetëm, kam të ftuar dy miqë të tij, dy bashkëpunëtorë të tij të ngushtë dhe dy intelektual të spikatur të Durrësit. Ata janë zotërinë Gjergj Vlashi, artist i popullit, regjisor, shkrimtar, përkthyes, një figurë shumë dimensionale, dhe zoti Haxhi Rama, regjisor dhe dramaturg mjaft i njohur. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirë se jeni. Të doja ta nisja me ju, zoti Vlashi. Çfarë profesion për ju figura e Nikolin Gjojës? E thënë fjalë të thjeshta ose të shkurtra, është një figurë pa diskutim aktori më mirë që ka nxjerrë teatri i Durrësit. Besoj se për këtë jemi gjithë dakord, besoj edhe plotësisht. Një figurë e madhe. Unë e kuptoj që kjo fjala e madhe është tepruj çike dhe për gjëra të tjera, domethënë një gjë vogël edhe i thon filani i madh. Por Nikolini ishte vërtet i madh, aktor i madh, i shquar, që ka ndëruar jo vetëm teatrin edhe qytetin e Durrësit, po unë mendoj që ka ndëruar gjithë artin shqiptar. Edhe këtë e ka bërë me kontributin e tij të madh në teatr, po e ka bërë edhe me kontributin e tij jo më të vogël edhe në skenë. Pra është një aktor edhe ai shumë dimensional. Vlerësimi i tij është pjesërisht i drejtë, pjesërisht i mangët, themi drejtën, sepse përveç një sale në Pallatin e Kulturës, Odeoni me emrin e tij, pak gjëra, unë nuk di për shembull rruga Nikolin Gjoja ku është, në qoftë se ai do jetë emshefur diku që nuk bjen sy, se unë nuk e di ti jetë. Sigurisht aty tituj të merituar ka pas se ka qenë edhe artist i popullit edhe me konsiderat nga pikpamja sidomos nga spektatorët. Ai ishte i njohur gjithë Shqipërinë edhe i vlerësuar gjithëherësh. Ka shkëlqyer në teatrën, komedit e Gogolit, ka shkëlqyer në estrad, unë pas nderin edhe kam punu me Nikolinin, ai ka vënë edhe shfaqje estrade të mira, edhe unë kam përfitu nga ato vendet në skenë të Nikolinit. Pra ishte një figurë me shumë kontribute për artin dursak edhe me gjerë. Zotë Rama, a mbani me në takimin e parë me Nikolinin dhe cila është përshtypja atyre ditëve të para që unë njohët me të? Me Nikolinin e kam njoftë fillimisht duke qenë pozitat e spektatorit, se nuk jam diferencum do me moshë. Pastaj kur erdhen në teatr, ma i men shumë mirë. Kur erdhen në teatr, unë kur më është aprovu e drejta studimit për shkollën e lartë për aktor, gjë fjalia parë që kam thënë ka qenë kjo: sa mirë do hynë teatr pa biletë, do hynë sa herë do. Kështu që ashtë vajtja ime në teatr, ardhe në teatrën e Durrësit, ishte një fat i jashtëzakonshëm, do më thënë. Pastaj, kjo fat lidhësh me faktin që kisha të bëjshë me njerës që kisha me gjithmenë që ju admiru gjithkohës, që kur ishte i ri, u kam qenë student, her pasere, jo në gjë madhe, po kishim kështu aktivitetet ndryshme artistike, me këto i punonim, do me Gjorgjin jam. Në qofë se ka njëri që du të shesi men me pedagogën e vetë, këj pedagogë është Gjergj Vlashi për mundon, që i vogël, që i fmi, që kur kam qenë pioner, kam pas regjizor Gjergj Vlashi. Kështë që ajo konsiderata ime, admirimi për njerëzit e teatrit ishte i hershëm, dhe fati që unë qëllova aty në teatr. Kur erdhën në teatr, ishte, nuk e di se si më duket se verë Likmeta kaloi inspektor skene, dhe ishte një shfaqje e Nikolinit. Dhe rolit e në verë do t'i zëvënsojshë, me që zdo të lunde më aji. Edhe ishte regjizor Nikolin, kam përnu me Nikolinin ditë dhe para që rëdhën teatr. Më futi më dha rolit e ati të verë Likmetës, kontakt. Pastaj me kohë, gjatë gjithkohës unë kam pasur fatin që të kem një këshu. Histori shumë bukur me Nikolinin, në kuptimi që nga një nxënës e Nikolinit, erdhë puna që me kohë u zgjodha nga kolektivi regjizor edhe u bërë regjizori Nikolinit. Edhe kjo është ajo nga to mrekullitë e mija me Nikolinin, se sa herë hysha në studio, ai qosh në kam, ishte nga të vetmit aktor që qosh në kam, i thoshë, o Nikolin, më vite si njerëz, më vite shumë keq, e shumë zor, që ai qosh në kam. E thoshë, Nikolin, të lutem,
Mos u ças në vjezor. Jo, thos të shohim ty, çohem karrikës e regjizori. Hyn regjizori çon ka. Ishte ajo disiplina e punës, profesionalizmi, domun tamam i aktorëve të të saj kohë dhe të gjithmonë që... Unë dështoshe diçka në Gjosef Leon Haji që të kthehemi pak në kohë. Unë e kom njohë Nikolinin për herë të parë kur ai erdhi si amator. Nikolini kishte qenë partizan, kishte luajtur në teatrin partizan, edhe pas lufte u emru në bankën e Durrësit, bankën shqiptare. Edhe një ditë në ndërsa po venim një pjesë në skenë që quhej në qofë se zgabohem çështja ruse të Simonovit, më thanë që do vi një aktor i ri që do lutë një nga ato gazetarët aty. Edhe shohim një djalë rrumullak, shkurtur, zeshkan, i cili mori pjesën edhe lujti këtu. Përveç kësaj, a i filloj e mori pjesë në dy operete dhe gjithë. Ta, Era Lirë dhe Miqësia. Era Lirë ishe një operet me lunte me një shokun e vetë kolegë që dhe i nuk jeton mos të tira Fezoli. Edhe aty këndonte, kërcente edhe interpretonte si aktore. Ishe një qift i mrekullueshëm. Foma dhe Filipi. Po, Foma dhe Filipi. Pra dhe mën, kaloj nga rolet në teatr, kaloj ke opereta. Ma vonë më sërej kaloj në teatr, si qëta Haxhiu dhe Haxhiu, mund të flasim ma gjërë për këte, dhe një herësh a i vuri edhe qfaqe estrade, edhe erdi i lujti dhe në estrade. Si që tha Gjiu, ishte jashtë zakonisht i kujdesshëm dhe respektonte punën edhe postet e ndryshme. Bile, unë kom punu me Nikolinin dhe të them drejten, nuk e të proj po të them, se kom thonë edhe një rast tjetër, që kur punoshe me Nikolinin se di, a ishte ai aktor dhe unë regjizor, apo ishte e kundër dhe ai regjizor dhe unë aktor, dhe unë ishin të shkrire të dyja, dhe përfitimi ishte... Jo vetëm reciprok, po më tepër se reciprok nga ana e jonë që kishim bënë me një figurë të shkuar artistike si që ishte Nikolini. Djedhën, më falë, djedhën s'me që kohën e kemi duke të... Me famën, me emrin e Nikolini Gjojës, unë dinja dy raste shumë të bugra. Në një festival, të ashtë se majmë mendë se i sati ishte dhe më thënë, ne shkumë me një tre shfaqe në ashtubë festivalin në Tiran, edhe Nikolini lute një rol dramatik, ke njerës Mishkam, atër Gjasullën, dhe një rol komik, ke fmit prinder edukatorë, që ishe një tit, Spiro Shomorës. Jo, bilet të lëdëri, Spiro Shomorës ishe kjo... Po, qartë. Dhe... Bësh, ishe zakon që ma shdo në natë e që bësh në atër shfaqit, bësh edhe analiza e shfaqit që u dha një natë e për para. Ma i menë që në thoshin për në infrashin ishte me buzë shumë të hollë, do më shumë kritik, i të merë shumë shumë, deklarata e në infrashit për dojën e Nikolini Gjojës, këtë drama, e vetë, përsa atër e këshumë vlerësorës, do më, e vetë me skenë e realizmi socialist në gjithë festivalin, skenë e Nikolini Gjojës, e ta veç, kurse Adriatik Kaluli, për ke roli atit Aristoteli, se këshu kështë e emrin dhe të, loja e madhe e Nikolini Gjojës. Të përnë të përsaktu me këshu të ndame veç nga gjithë festivali, kuptan, merën pjesë gjithë teatrët e Shqipërisë, që ishin shumë, edhe që kishin nga 2-3 shfaqe të herë, se këshu ishte organizuaj, aji festival, me 2-3 premjera. Kurse rastit tjetër dhe më i bukur akoma, i kësaj famës e Nikolini Gjojës, unë di këtë faktin tjetër që Nikolini me Podgolisenin e Martesës, kishe shëtit pëthuysin një Shqiprinë, kishe qëllu që kishe në dhënë shfaqe njëherë në Vlorë, dhe atje ishin ato rusët me të nëndecet. Edhe një nga ato oficerët ruskët duke të kishe pa shfaqe në Vlorë. Vite më vonë, kur gjërojë është filmi Fortuna, këto shkojnë kanë shkumë duke rruga ka qenë për të kaluënë për Odesë, dhe nga Odesë pas e kanë shkumë në Moskë film që atje gjërojëshin të skenet e mrençme, kanë nalu aty në Odesë, Nikolini si zagonisht me i godë birë aty një lokal, kur e shef një oficer, ashtë i mendojt në Odesë, me një favorë, në detë në zi, a i, po të gërisë, për të gërisë, ishte një nga tërë oficerët atje që kështë qenë në blonë, e matë e menë që a i ishte po të gëriseni, edhe kështë majtë a i delit, e kështë po tapë, dhe më dhe, në gërinë për që e për të qërasë, dhe më dhe, me të tilë dhe më dhe, famë, e Nikolini, në ustaraki pas Alimanit, Ishte figurë e jashtëzakonshme me gjithë fenë. Edhe kom frikë se të duhet kohë që të zavendësohet.
Ai ishte me gjak shqiptar dhe italian, por ndjej krejtësisht shqiptar, apo jo zoti Rama? Shqiptar, një, asnjëherë nuk e shtronte këtë problemi. Kishte lindur në Brindisi, një qytet i aftë bukur italisë jugut, por ndjej dorësak gjatë gjithë jetës. Po, po, kjo ishte. Unë gjithë kam më falë. Qo se më lejon, jo të më lejon, po bëj një lloj paralelizmi me Aleksandrin Mojsiun. Aleksandri kishte babain shqiptar edhe nenën italian. Nikolini kishte babain italian edhe nenën shqiptare. Megjithatë ishin të dy aktorë të vëllai padiskutim. Në festivalin e kjo bën Egjiptat që kanë atë festivalin e tyre të alternativ. Po teatrit eksperimental. Mori atë Sfinksin në art, domethënë. Po. Mirushi tregon vetë këtë fakt. Bashkë me Mirushin, për femnët e mori një gru, atë çmim aktoria më i mirë. Mirushi aktori më i mirë, ajo aktoria më i mirë. Dhe ajo e kishte takuar Mirushin e kishte thënë ne kemi gjë të përbashkët të dy, e kishte thënë. Çfarë thon Mirushi? Ajo ishte italiane. Ndaj jemi të dy mesdhetar, pra ne tha mori të çmim. Tani mendoj un kam bëj gjithmonë këtë krasim me veten time. Ajo ishte italiane, mori çmim, Mirushi ishte shqiptar, mori çmim. Po ai Nicolini që ishte me bab italian dhe me mam shqiptar. I kishte të dyja ato vlerat e mesdheu domethënë tamam. Të kuptoj. Edhe ishte është vërtet veç kjo për mendimin tim se unë nuk jam shkencëtare, nuk jam i zotit tani do të po. Megjithëse Nicolini kishte një temperament i çiks ndryshe nga gjithë tjerët. Ishte çuditshëm. Ishte një brio të mbrëmshme. Kur kapti kitarën Nicolini që nuk e di i bide as i bide shumë mirë domethënë. Po kishte një shpirt që bëte kitarën që kush ishte rreth qark nuk mund të rritë pak numrin Nicolini Doyen. Ishte se si i bide sa kitarë, si kënonte ai me kitarë kur ishte në formë, kuptohet gjithmonë. Ishte kitarë. Tamam artist. Ishte megjithmonë të elektrizuar me kështu me atë mënyrën e vet. Më imën një herë, gjithë më falë se Je ke e plotësojmë njëri tjetër. Në një çfarë që përgatitshim këtë kjo që e quajtur më vonë Loja e Madhe Nicolini Gjojës, ju qepën keq edhe Pandi Stilli edhe Vangel Heba, regjisor, të dy e kanë vënë atë çfarë. Dhe ju qepën keq Nicolinit për tekstin, për këtë gjë që Nicolini parashqyrues në këtë drejtim, heste shumë ngadalë në drejtim të tekstit. Duket kam mënyrë edhe vet, ka secili aktor ka ato mënyra edhe vetë të punës. Edhe ishte megjithmend gjithkohën i shqetësuar. Në çfaqe ai hyte pak më vonë se sa ne të tjerët. Unë hysha një herë në skenë dhe dilta. Kur hysha herën e dytë, hyshe bashkë me Nicolini, do të kishte shkuar për pazar e kthehesh, kështu ishte. Ajo çfaqe. Aty ke xhepi skenës më kujtohet tash që thotë, "Më jepi çik zemër më gjithë aman se më marrën shpirtin këto dy për atë djelën me Pandin." Po rreth ashtu ti kërkon ndihmë prej meje në vetë ti Nicolini Gjojë, dikush jeti apo jo. Dhe megjithmend, sa hynin skenë, tash përthyen gjithë salla në dorëturinë. Pa folë akoma në gënë, vetëm se hyni. Pastaj vazhdoi shfaqjen në shkëlqyeshme dhe kur dori tha, më mungonte një partner në provë, tha, spektator, një partner i kurrizor. Se ishte kështu, ishte me gjithë artist i lindur gjallëm dhe sigurisht edhe punonte shumë. E kritikonin në thojza se nuk madhe me shumë tekstet, por kishte një aftësi të veçante që duhet ta evidentojmë ne, aftësinë e improvizimit. Të mërshme. Edhe ajo është një nga karakteristikat e artit italian. Dilte nga skenari dhe ishte të bukur. Komedia artit italiane, për shembull, është e bazuar në improvizimit. Ose për edhe Nicolini Banfi del nga tekstet e Abra. Edhe Nicolini ishte i tillë, improvizonte, edhe unë më i mend mirë çdo çfaqe, për shembull, të prefektit që ishte krye roli i tij. Dy net nuk e lunte njësoj, në kuptimin e mirë të fjalës, jo në kuptimin e keq. E plotësonte, shtonte. Po ikse bosë rënë në vetë atë, si ishte problemi? Edhe gjithë aktorët, u fillu nga Mirush Kabashi e të tjerë, rrishin më skene për të parë se çfarë do nxjerri sonte, çfarë interpretimi do të çon të bëjë. Edhe unë kthemaj mend nga. Gjë më e mrekullueshme një artisti. Nga jeta ime megjithmend kam punuar shumë, kam komponuar unë një kohë gjatë domon aktor, pastaj kalova regjisor. Ishte i vetmi aktor të cilin e një, të, i cili një njëkesh nga gjithë për shok të vetë, më, kur lutë, kur interpretohet një kërinë, si do mështë mirë thë Gjorgji, prefektin, të gjithë kishë anës, që do bëjë zonde, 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 po me vërta, ishe i fantasia. Kjo është karakteristike komedisë italiane, pas në një italiane, pra, një banë, dhe genialiteti, pjesër ishe edhe gjakë, dhe definitë, dhe gjakë, dhe anës genetike, majmen, po me këtë fakt, po me këtë gjë, do më thënë, ma i menë kemi, unë e di që është shfaqja e parë që është regjistruar në televizion, kjo prefekti i jonë. Po në televizion, dikush ma korrigjoi, tha jo, ka qenë Zekthi, po Zekthi është bën natyrë, kurse në studio mrena ka qenë kjo pikërisht prefekti, kemi shkuar për herë të parë në televizion në regjistruar një shfaqje teatrale. Ato kameramanët,
kishin rreth e qarq, kishin gjithë shqetësuar se kishin marrë vesh se Nikolini nuk e madhe mirë mend tekstin edhe do kthesh. Dhe atëherë ishte një sistem xhirimi që duhet fillosh nga e para sken nëse bësh një lapsus ose një gabim. Dhe kjo do të hatet ditë tana kështu komplet. Edhe megjithmen shkum atje, fillon provat, sa fillon provat, pabot, ngjesh ajo. Merkur Brozoj ka qenë regjisor. Ai nga studio lart atë. Mjaftë stop. Po është gabim, fajiva ne ikneis, nuk e ndon gjën kështu. Atëherë fillojmë dhe herë, fillon dhe herë, vazhdojmë trek, ndërprejmë se një vend, ku qoj një nga do karmant. Ah, Nikolini s'është problem, dhe pse, duke boni dy herë i sojtë, herën e parë thë ndryshë, herën e dy të thë ndryshë, Nikolini se kemi më problem, dhe që mund të bëjmë në gabimin e tjetë, po për Nikolini nuk këtë që faqë. Dhe mëna, i e kishë kuptu për herë fillim, që si e tha një herë, se tha herën tjetër, kishë por rolin e vetë. Improvizim. Edhe jo, improvizatë. Si, nuk është defekt. Jo, nuk është defekt, absolutisht, aftësi. Jo, ma jo, Nikolini edhe tekstet, kur duhesh i matë e menë mirë. Nikolini kishë një autoritet që vetëm ato lloj aktorësh mund ta bëjnë këtë gjarë për shumë, dhe që gjatë kohës, unë kam qënë një herë një qfajtë të Gjorgjit, Nikolini luti një rol me qunin e vetë Ugon edhe me Merabin, si që ishte pun shpije, kërë që qatë qunin në shkollë, kërë se qanë në këni, po ishte s'kërë që e këshin majtë që i këvonë. Se tamën të grunë e Nikolini të kishim ne në stradë. Edhe unë me kishe qunin e biletë, ka rëzitë dhe qenë qfajtë e parë fare Gjorgjit, se kam qenë amator, ma dhe atë tekstë Nikolini mrapa kuindës, maja aty thëtë që kur të ngecët ma thush tekstin. Edhe erdhi një moment ngjecën ato, nuk po fliqin. Edhe unë vazhdimisht se çofleri nuk thotë emrin e autorit, do vetëm thotë Batutën sepse aktori e kupton. Unë thoshë vazhdimisht Batutën. Për shembull, ajde nisur për shtëpi, nisur për shkollë, nisur për shkollë. Asnjës nga ato s'po reagonte. Ai më kthye më kupton. Nuk e ka mend më thaj. Po kështu, nëse kjo ishte në çfaqe, e kupton? Nuk e ka mend, e kanë ato, nuk e di kush e ka një ajo sa ajo. Po këtë gjë, për mendimin tim, siç e kuptoj unë, e mund ta bëjë vetëm një aktor që ka një marrëdhënie të jashtëzakonshme me spektatorin, se në rregullat tonë, në lojën tonë nuk lejohen të numra. Po e bëte Nikolini. Nikolini e bëte dhe ja thonë se ditë nga dy ditë ishte. Ishte një gjë jo jashtëzakonshme për mendimin tim. Nuk është në rregullën e shkollës, se si vend në lojën e aktorëve. Jo. Kurse Nikolini e bënte. E bënte shumë bukur. Edhe duhet të ta themi deri në fund, domethënë nuk mori atë që meritonte. Nuk e mori atë që meritonte. E tham edhe në fillim. Por kur nuk është vonë, mund ta marr. Po jo, e kam fjalën që aty për shembull se dihet do i arrestuan të dy djemt për një sahat i arrestuan. Apo jo. Për një sahat. I hoqën telefonin nga shtëpia, bën propozime lagja disa ato edhe që të internohesh. Në kohën që u bë kur vdiq, nuk u bë asnjë lloj homazhi në teatr. Kaloi e një afër, por nuk hynë në teatr. Nuk u majt asnjë fjalim. Edhe jam i detyruar të them edhe një herë atë që e kam thënë njëherë tjetër që Nikolini kishte mbi emrin Gjoja, që italisht do thotë gëzimi, por pat një pleqëri shumë të trishtuar. Të hidhur. Shumë të hidhur. Edhe Gjigji duhet ta majmë mend, siç e majmë mend edhe unë mirë, ai rriti ke kafja e yllit atje në fund vetëm, nga ndonjëherë ndoshta s'kishte as parë për të paguar një kafe. Zoti Rama, Durrësi është treguar mos mirë njohës, Durrësi edhe falë rrethanave historike, komunizmit, por edhe në demokraci, kjo figurë nuk është thash vlerësuar shumë. Qëfar mund bëhet, pasi kur nuk është vonë, Zoti Vlashi? Ka qenë një ide. Përveç Odeonit Nikolin Gjoje që e diçka mikroskopike për të fajtë të najartë. E hedhur diku një ide për një monument pranë teatrit, në kra. Një nga të dy lulishtet që mund të ishte një bust me një bazament normal. Për hatër të zvërtetës do të themi që një kritik arti, Miho Gjini, po shkruan një biografi të Nikolinit, ka gati një libër edhe me sa më thaj. Vërtet për të përshëndetur këtë nisë. A që gjë e mirë shumë. Edhe për turbin tonë të Sidursaki, se shkrujtëm do të një biografi të Nikolinit, po e shkruan një bregdetar, edhe shumë mirë për bregdetar, kritikë dhe njohore, është interesu, ka ardhë, ka folë, kemi bizeduar bashkë, ka folë me dhe të familjes, edhe kjo është një gjë e madhe që të pakën herë kjo shpje kulturës pa i Odeoni, herë kjo libri edhe i që tha Nikolini ke Gjigji për monumentin, vjen gati-gati që këtu ka u plotësuar, që të që mësë në vrasi shumë dërgjegje atë pakën neve për detyrimet që kemi, është e vërtet. Morale që kemi ndaj Nikolini, që meritote shumë atë. Rëgje, ju lutem, të da vjojmë për sëri bisedin, por dhe të lutesha të japim tani një insert të vogël nga interpretimet virtuose të madhit Nikolin Gjoja.
Me leje, shoqe? Urdhroni, shok. E njev Gjafën? Cilin Gjafë? Gjafën, atë magazinjerin. A, atë magazinjerin që është një qikë shtu? Ja, aj burri atje me mustaqe është. Ja thot e ishë në pëllë, pa bonzon e hiqë. Kërë një joj zarë, qaf një orë, qaf tjetërit, unë gati. Kërë mikë mushke modhe, veç e kërë në tel një lëmet deri i egrë, balë për balë mi. Me lejshë ku gjafun. Në falesho, kësi më zoni. Në është balë për balë, e në merë rysh pare mirë. Unë një ti po dreva, se di që deri nuk the do të prej qafës. E në zonë në vend mas i pene. A i hiku, unë t'jallash. Tërë njënë, tërë dytën, në hullë e lëmë shumë tokë. Me lejshë ku gjafë, desha t'ju them se... Në shok të lutëm, nuk shiko si në zonë. Një ashtu. E ku e lëm ne? A ty ke... A, ke deri, pa. Masa ti, brava një, dy dera tjera. Një dhe do dëmët lever, ku në deri skile. Tak dhe sa ikne. Ku në talin një dy ku nëve të bukë. Unë, shoku Gjaf, vinë nga ministrie. Si thedi, shok? Po ju preste këzyra, mos u vononi. Ikon, pra, se erky nga ministrie, shok. Qere kine me pagune? Asgje, paguim ne, paguim ne. Mirë, hajt miru pafsh. Hajt miru pafsh. Do me thënë, vini nga ministria. Po. Qfar pune bëneti? Jam shofer. Shofer? Po. Cilin keni sjell nga ministria? Kam sjell makineri bujësore. Makineri bujësore? Po ti the se vini nga ministria? Po, nga ministria bujësis. Aaa, hajtë në zyrë, shoku shofer. Mas ka erë të mirë kjo biga. Ambushineri la gjestime, me dy tri fleta lavderime. E kam gatuar si pas faqës 204 sot. Kam gatuar një gjellë i dolini thojtë sot. Ma vonë, ma vonë! Shpejt, shpejt! Në kushin! Shtep, kapitan! Pash mos të nuj se doftohet! Unë dhe mek nuk jam pjanet, po me raste kam qef të pi. Me raste ka shojtia, kurse ka nga shishe tia. Hajde oran, të ty e kemi halalësot. Vërtet me sigurit i kicho do kesh marrë nëjtë ftohërt madhe. Asem, lërë mre hatë mua se nuk jam si ti që pje për dashëri në det. Kytë kishtë edhe në det në vend të zemit. Do t'i kishtë pushuar zemë në fare. Nuk mbytë mu si jam kamardare. Dupi! Po poq më bëri laneti! Na, na dupi! Na, na dupi! Qupi! Lupi! Ujde, dupi, dupi ti mora! O, ti qenë nga dërsi, nuk sho fare! Se që përplas me mua dhe me fluturua në gjus lykët ka hunda! Kam një orë që i kërkoj dhe si gjejtot! Gjene mirë që të duka si langua! E nuk të duka bje fjalla si fjari! Së rëzit këma kishe nëpër me qifte së trote. Kja të kja këtu. Ti ka marrë pushin, koj ti ka marrë atë slikët. Merit është ti. O, po, poq më pas ka gjetu. Në që ka fyrë një gjamë, më qëke. Nuk e të shti bësh. Lere, lere. Lere gjuhetim për sot dhe shkonë shpite plaka, hajt. Jo, bre, gjuhet e me të djatin unë. Me qilës jam më njërash, një loja kam. E, more, e. Ti nuk e që luar mirë as me të majtin, as me djafin ku ke qenë djallë, e jo më të shti. U, shmore, unë? Ti erë pa kush unë? Se mos më ke nga tronë në tjadër? Iko, ma. Unë të thaj, me të dy, jo të thaj. E, mare, e. Na, shiko këtu. E shiko në poqe e ti latë. Cilin poqe? Jam atje në gjak në majtë shpi sotiricës. He, poqe. Shiko e kur të thaj në vënd të një. He, qëlloj një. Na, më këtu. He. Ska këtu. Na. E
Po bëva ki kështu. Bjerë e kopën të. Na, hajde. Unë se hëllë totë. Po të mora nga prima të fashë të. Së të zemë, së më zeshë. Iki se për rije për bërë rojo. Se mora të përshëroje. Se mos më futini për të vjedhur. Hajde. Iko, si... Shëndetja, Bejo! Shëndetja, Bejo! Shëndetja, Bejo! Falem deç! Ku shenë ju? Jemi e tri të fshatë! Hale, Bejo! Shko të shko! Shikore, Mordjeva, se është... O ti si kur deshet vje nga unë, Sande? Kushe? Unë? Unë erë dhe të të mbush meni mos vje një fletë rufe? Ja, set të qoftë! Brigaman! Ika ose po më thrasin! Shko, shko, se vërtet po të thrasin! Rush Safi, he? Ti qënge, travëtar! Dijo këtu, kam një muhabet me ty! Ti ti unë ata muhabetet e tua! Vodo mora prama! Do të quditesh! Vodo mora prama dhe thash! Ordër e shordër! Travëtar! Dijo si është punë! I ti unë ata punët e tua! Sa e e ki kam unë një punë, në njerë mëne, në patak mëne, në paltë mëne. Na, grije, shëndetit tjali që mu këthuje shëndosh e mirë nga ushtria, se më hasë me le. A të fëtë mirë, o bëtjo. Na, të fëtë mirë. Gjak e vjam, o bëtjo, gjak e vjam. Na, o bëtjo. Na, të tëmë. Faleminderit regjia, vërtet mbreslënës këto interpretime. Zoti Rama, do doja ta nisja me ju. Nikolin Gjoja ipte më shumë në rolet dramatike apo në rolet komike apo të komedisë? Nikolini ishte me gjithmen aktor, atë zhanin e vetë kryesor kishte natyrisht komedin. Nikolini ka disa figurat të shkëlqyshme në komedi. Që herët, Nikolin mbash do të ketë pas rreth 90 role në teatr, një jetën e vetë. Se di një herë një rast që u vuajo karnavalet e Korsë, të Nikolini u smu dhe pastaj i vunë si kusht o do lushat e Nikolajqin në karnavalet e Korsë ose nuk ta ngrejmë atë rogun. Në Nikolini thotë, po unë kam 87 role, ma pëse për 88 ka njëri më mëngajtë roga ime, se ishte kështu. Me gjitha dhe, Nikolini ka përmendimin tim, për mu, ka rolin vetin, në mrekullin e ti ka të Podgorisenin, ke Martesa Gogullit, ka prefektin, ka pastaj plot rolet të tjera. Po, Foma Filipin e këto, operetët. Jehone e cilave pati qedhe ndërkomtare, për së dhe në detin e zi. Po, Podgorisenin e ka për mu kështë mrekullinë asaj. Po, që është, që është, që është, një kërë role. Që unë, thoshe, e të kam thënë edhe diku tjetër që, po të shikosh të rolet, interpretimet e Nikolinit, këtë gjitha rolet e ti ka nga i qikë Podgorisen, do nësi, ka ato vlerësimet e veta, mënyrën, reagimet e gjonë. Ne, kur kemi shkun shkollat here, ma i men pandi stilë, ishkaj, thote, shikoni që bën filanja, për aktor, për Nikolin Gjojen, kur do të kapi kaperin, se ka një sken që i bjen kaperin, për mi vashtu kë bo ato kortezinë e atë kandidatën për të feju, do më thonë, do në edhe ty do më majtë kështë si kur është një zotni, dhe nga ty edhe i kara kapenja, i turpi ma, dhe është mënyra se si e kërkon me e kap kapenja, tuk e rrujt dhe këte, mardhanin me këte, është një mrekullin vete, do më që e bën vetëm një artist i lindu, nuk të jebë do të regjizori këte, regjizori thë kjo është situata, atë do të amash bukur me atë, po të këmash dhe kapenja pa kuptu kjo. Nësë që bote Nikolini ishte shëmbullore, do mënë sa që pandi shkret në eksitote vazhdimisht. Shikor se që do më thënë të vlerësim, thotaj, shkët që bote vlerësim, si që bote Nikolin Gjoja këtë gjë,
ishte nga këto mrekullitë e Nikolinit. Kështu që un them që Podgoriceni edhe prefekti, kurse prefekti i Nikolinit megjithsa i vet deklarohet her mas here që këtë e ka bërë si thush Mihal Popi. I pari, se me Mihali bënë me një regjisor ruse me Besim Levojën autorin aty afrën e këtë Nikolinit kishte pa disa herë, edhe nuk ka hiqti domosht si të drejtën licencën e prefektit të parë Mihal Popit, po ai prefekti i Nikolinit ishte një prefekt tjetër fare. Edhe nga këy Bert Nernikës po vishë shumë më me brio, më me dinamik, me lëvizje se Mihali ka qenë gjithjetën shumë i shnosh edhe shumë pak lëvizte. Kishte humor, kishte organicitet pa diskutim, vlerat e tij s'po merrem me to. Kurse Nikolini kishte ca gjëra tjera që nuk krahason, domethënë për mendimin tim ishte një prefekt më komik se sa ato dy prefektët e tjerë në bilancin e përgjithshëm me një fjalë. Sot e vlasim për roli i Xhapeqës, edhe ky një rol i spikatur te kapitani. Por unë, ndoshta roli më i mirë i tij në kinematografi me të Xhapeqë. Ai krijon një çift me Bertë Verrin, duke jo vetëm duke plotësuar njërin tjetrin, por edhe në kontrast nganjëherë me njërin tjetrin. Nikolini është ka më shumë humor, ai ka dramën e patriarkalit e kurse Nikolini është më i lirë, është më Nikolin çkur. Një rol që i ka rezistuar kohës, pasi ka rezistuar pa diskutimet me shumë. Për shembull atë skenën, po themë po themi kur flen që luve me lunë gjethje. Ose skenën tjetër në operë, në balet atje kur dele balerina e fillon knaqet. Do të thonë, ishin gjithë këto elementa që e plotësonin edhe e çonin përpara. Prodhim i një artisti të madh e një artisti të vërtet. Për fat keq, teknika sot ose atë kohë ka qenë më pak e zhvilluar dhe shumë gjëra vdesin, jeta e aktorit në teatr është gjithmonë relative, është privilegj i vetë bashkosave. Ato që janë bashkosë dhe Nikolinit e kanë pa në skenë. Të tjerët për fat keq nuk e kanë pa shumë gjëra që i kanë humë rrugës. Zoti Rama, si ishte Nikolin Gjoja jashtë teatrit dhe jashtë filmit në jetën e përditshme? Ishte Nikolin Gjoja. Nikolin Gjoja, tamam. Ishte Nikolin Gjoja. Një ditë vendosëm të shkonim në kinema. Me të dërupin, Gjela, unë gjithmonë kam qenë i vogël me gjithë menë. Ishte fati madhë që unë shëknojshme të, për e dami ditë e menë për shkojmë qojave një film. Duke kalu rrugës, ishte një kasapane aty, një dyqan kështu mishi, në lojë në gërinë, që ka tha? Sa bëjnë këtë bëjnë logarinë kështu? Marë një sop mishë në. Unë të thunë të të skuqën e këti, ti të shkështu kështu, i sa jo e gjë, mas i orë dhe të komi, dhe kështë pja ime. E kështë bo gati, tavolinën, me ato mezet e bukra, me rakine, me gjënët e tjera, unë, mama ima të Korçare, bote shumë bukur këto turshit, kishin ca kokoshari për i qatë, që thote në gërinë, thujtë takës të atë në mjabi prapë nga to, nga to kokoshare, dikur si jetër, kena bo një tavëlin, ka që të bukur, ka që të mjë, nuk e kejtë, Nikolini dhe unë ishte këshu një provokatori të mërë shumë kur pinte dhe unë, po të pinte Nikolini do pishte ti se zëllonë, në kitarë, me humor, me të përpajse, përpara, ishte i mrekullueshëm domosht. Kufi midis jetës dhe skenës ishte shumë i ngushtë kë Nikolini. Ishte i jashtëzakonshëm, megjithëse i jashtëzakonshëm. Shumë. Ja, e prisha të kinë manë edhe shkum bëm një darkë, një kanon një natë kështu duke pishur grakive kështu me humor me gjëfer jashtëzakonisht. A mund të vinë durrësit zoti Vlashi aktor të kalibrit till? Po shiko, duhet jemi çik optimist, do të themi që po nuk është e lehtë. Janë disa artista, si shto dhe një kompozitor për Mozartin për këto, janë disa artista që vinë nga i herë në shekull. Unë kom dyshimi që Nikolini është nga këto aktorë që është shumë zërë të zavendësosh. E gjithate, nuk duhet bëmi pesimistët, shpresojmë që do vinë dhe aktorë tjerë. Edhe të rritë kanë ku të mësojmë. E një të pyte edhe për ju, zoti Rama. Aktorë të kalibrit të tjelë, përse vinë ka qëralë? Përse nuk është gjëhet kohë lashme që t'jesha. Do se janë rëthanat historike, jeta për i partizan në luftet e dytë botërore. Unë për vetën time, unë për vetën të popo dhe ato, naturisht, rëthanat shëqërërët pa diskutim që janë pjesë për bërëse, po ama janë edhe këto genet që janë të determinant, do më thonë, për mendimin tim kështë, ishë i lindërën. Unë për thëmë, Nikoli nuk shquash për në kulturë kështë të shfarë. Po kishe talent jashtëzakonshëm, një kështu jashtëzakonshëm. Ai megjithmen kur patart kur ti ispoj vogël, që vum një shfaqje,
mundohesh të marrësh shkreti me atë dinjitetin e vet, pa ato detyrat si kujtimi përdorte metodat shkollareske kështu. Po të ku ditë Nikolini nga ato, vetëm se një gjëte me shumë vëmendje, me shumë kujdes, sepse duhesh jo ndahesh me pjesë, me veprime, me dëshira, me kështu. Ditë Nikolini, vetëm shumë kujdes. Kur vite puna ku Nikolini ishte ishte shumë më i ngafës se ne gjithë ne çunat kishim marrë nga shkolla, ne gjeshim më kollaj, më bukur ne. Nikolini nuk i gjetë. Po për ti bëhë pastaj, ma bukër se i botën Nikolini, si botë asë një prej nesh. Unë për them, skena me atë djalim në Kadriu në kishtë të skenën, ke hithaj skena, loja e vetë me skenë realiste në gjithë festivalin e Shqiptar, e Nikolini ishte skenë dramatike. Ka ju bukër e botën Nikolini atë. Ta mënë dramatike, një burë plak i këshiloti një djalë që për rritë që qikë mendja. Po disa let fliste Nikolini, po flasim shumë me zërt lart. Ka let fliste Nikolini me atë se ke ide. Po shkonte fjala deri në fund të sallës. Domthonë kishte një fuqi të jashtëzakonshme, e bindse se kështu impenjimi, se kështu kjo impononte respekt të sallë dhe sallë. Loja fuqishme domthonë, se s'ka ndryshe, nuk bashkë me të bërtit maj. Ai fliste shumë ngadal, po ishte shumë bindës, shumë emocional. Shumë kjo ishte ajo magjia e atij domthonë, me cilën e bota. Po kështu më tha një ditë, po bëshim prova Fabinë Peshkatare. Aty luti një antagonista, një shok që agent gjë, do të e komprometon këtë Selimin. Edhe Nikolini e luti atë. Kishte një dy skena të vogla, se quishin atë Genca, nuk e di se ka një personazh. Edhe unë nuk isha ditë një ditë në provë, se një polic kam luajtur aty në fillim të tërë kur erdha. Ishte i vuçë faqe. Edhe unë nuk mungova në provë, më tha të nesërmen luti. Nuk ishte ditë në provë, jo. Qa ke humë, tha, ka bëj prova i Nikolini, tha, ka bëj një mrekulli e Nikolini, i letë me goj hap gjithë ato, shok të vetë, me një zinqirë, tha, me një cigare që kishtë të përpare, të shbëtë, se të shpunoj, se të shbëtë, do në ishtë ta mërë një gjë fare e radha, që thotë Gjorgj, jam edhe unë shumë dakord. Edhe unë kam shumë frikë se do zgjaj, si që kjo koha e ardhja, e ri ardhja Nikolini Gjojës. Se ka një problem... është tranzicioni vrasës pra ardhjën? Edhe ashtu është. Jo, ka dhe një problem të duhet të themi, dhe më dhe në li, që Nikolini nuk ishte shkollë. Dakord? Vërtet. Amo kryoj një shkollë të humorit. Edhe këte mund të bëj vetëm një artisti malë. E kam një gjuhë dhe prej dikuj tjetër, për nuk e di edhe Gjorgjës, të qësë dhe Gjorgjës sekretin, për bëjë dhe autokriti dhe për vetën tim, edhe Gjorgjës ka pas i denë me shkujti libër për Nikolini Gjojës. Edhe mund vetëm ka shku mendja, edhe unë kështë gjithë, kam gjithë vetëm titullin e librit, dhe titullin e librit si mas meje, dhe ishte Shkolla Gjoja. Kështë dhe t'i lojë librit? Shkolla Gjoja. Unë kam dhe një rast tjetër shumë interesant me Nikolinin, si artist dhe më dhe në kështu. Thashki, nuk e lujtja të Nikolakin, e bëri, e zëvënsoj, e dubloj e i Mirushi, dhamë shfagjit disa herë, ato i për me në emra tjera dhe gjere, nuk e ngrejshin rogën, sepse s'ke lujt Nikolakin, se kërnoj Nikolakin në rrugës. Lujt Nikolakin, edhe vitë erdhë me në e në turne për të përgatit gjojë dhe të bëdhe. Bëm një shfagje në lushnje me Nikolini që e bëni, për thëmë në me shpirt në përdham, nuk shojë mirë, pasaj prej në lushnit, shku në berat, do t'jip të Nikolini natën e parë shfaqe. Ka bëj një shfaqe, po thëmë t'i Gjoqi, fantastikë, nuk nëdhë, do t'je, është fatë me gjithën të shovër t'jela shfaqe. Me detaje, me mrekullina, u tërbun fare gjithë sala, natën e parë në berat. Sa, të nesëmë në kishë radhën për të lujtë Mirushi, e bëni Mirushi dhe i marit gjitha do detajet e Nikolinit. Të pas nesëmë në lujtë Nikolinit, nuk i matë e menë ato që kështë bo, në parë i matë e menë gjithë Mirushi. Po një mrekulli po temë, se u shliru dhe që këdhe nga i kontraktimi, nga të rethanat, jo bëtë, jo zëbëtë, dhe bëni një gjithë të jashtëzakonshme. Kjo është privilegji i neve, i jënë, që jetuve të që kemi pa, kemi punu, edhe kemi mësu, kemi mësu. Është vërtet privilegj. Në vitin 1987, kjo mjeshtër i madh i skenave shqiptare ndahet nga jeta. Pak minuta më parë ju pyeta për momentet e parë të njohjes me të. Tani dua të di emocionet tuaja, dhimbjet tuaja në momentet e ndarjes me të. Apo më sakt, takimi i fundit me Nikolini Gjojën, cili ishte? Për themë në dy fjallë thjeshta, ne ishe nuk dilte Nikolini, ishe ishte i blokuar në shtrat edhe më e menë që ka një banonte se ka ndru shpi dhe banonte më breg atje në breg të detit atje cërrile, rruga cërrile edhe shku më atje them dritën a i përpikjesh me majt vetën me humor dhe në ditë dhe fundit tjetës ndjenim që ishte një humor i hilët, një humor lejot freja, një humor i zi por vetëm se kishte një gjë që durimi ti
ishte i madh, edhe Nikolini e këte e manifestonte. Nuk donte të dilte që jam i smur, jam po vdes, jam tjetë. Por ama, si të qoftë, jeta po i shkonte drejt fundit. Edhe mas aty në trishtimit që i krijoi edhe pleqëria aty, si që tha më lartë, ka qenë një takim që kemi shku, duhet ke qenë 2-3 ditë për para se të vdiste, bëm një vizit në shpi, vitet ma e mentin nga Kurti, nga Tirana, për ta takuar Nikolinin në shpi, edhe ne shkonim herë mas herë atje, përpijishim mësme ne djatë, sepse e dishim që kjo gjë e lollte Nikolinin. Edhe një takim të fundit të shojve kam pas në shtëpi, kam shku me Gjelen, kam shku me Gjelen. Vangjeli shko të qikë më shpesh, unë më rralë, po është gati si anekdot ajo shpreja, se vazhdimisht e ishte nën kujdesin e Koç Mojsiut dhe Benjamin Qetës. Ato shkojshin ditë për ditë, dy mjekët, bila rrezik para dita, mas i dhe. Më të shquarit që ka pasur durë si... Dhe të dy ishë burgosur. Ishë burgosur, se këtu me këtë ditë, Nikolini dhe shqit, gjenën e që ishte Nikolini, a që ishë mori e shu, se më vonë e këthyn prapë në parti, a dhanë edhe triskën e partis, duke të bënë pishman që e preshtu një herë, dhe a dhanë prapë për dujnë dhe, kry që Nikolini ishte komunist, dhe shiku ka arritë punë mërët. Dytë për njegur politik, kër atë mjekojnë komunistit, kënë të humor, ato ishin dy burra shumë të mirë, të ishë këqyshëm, ato dy me gjithmenë të paharrum, ja, ato mjekët që meritojnë ato bustët atje në kësë spitali. Gjithë në zëti Vlashit të persekutuar nga diktatura, por të harruar nga demokracia, kemi sot në Durrës, bojnë bustët të Tina Turnerit, Mick Jaggerit, John Lennonit, dhe shumirë bëhen që bëhen si janë ikona, por mos duhet këtë precedent të respektojnë figurat lokale në tërë. Me sa duket, duhet marojnë njëherë këngëtarët e huj pastaj, në që ose të prokoha për ose vendi për fjotonet. Për fati, për bëjmë umor të hilur. Po ju, zotë Rama, që më ndoni për... Gjorgje e bënë me shaka, po është e vërtet me gjithmen. Kush doj që t'jemi këto qytetit, doj t'i nërëve ato që ka gjërat e veta për prioritetet. Ne pretendojmë se do t'kapim qjellin me dorë, por ne pretendojmë që jemi një qytet 3.000 vjeçarë që ka kryu vlerat e veta. Kemi identitetin tonë. Nuk themi që dalin o burat dhe që me që mund t'hapet kjo rrugë, ato që meritojnë, po duhet bënë pa tjetër. Po janë etiketa, janë ikonat të qytetit, janë vlerat qytetit në fund funit. Që ka kjo? Nuk janë me bëllëk, duhet dim të dalojmë ato që janë të mirë fillë nga ato që janë kujse. Ashtu është. Unë nuk këthem që të banë në tufët, dëmëse është edhe një tendencë për gjithshme këshu që për iben dhe tito e gjana këshu edhe që këshu jam me shumë kriterë për mendimin tim. Ka subjektivizm ose më sakt zëri artistëve të mirë fillë të gjohët në Durrë sot për edhe në Shqipëri, apo është defekti tranzicionit shqiptarëve? Unë për vetën time e që të diskutushme, po nuk e përbaloj do të deshifroj këshu komplet shumë, po e është qikë për mendimin time është e qikë e deshifroj. Janë shpërndanjë që kësi thonë popullorëshë me lopadon. Do të ishin qikë më të kujdesme, se i rrisim, ose i rrisim ose ja ullim vlerën ati që ka e që e meriton me gjithmen. Do tjetë këj kujdesme. Nuk e ditë është se për shfarin loj interesësh, ato jepen ishi këshu si me shumis për mendimin time. Po është një temë që me gjithmen meriton një trajtim veç mas për të nalutama. Po ju, zotë Vlasit, që mendoni për zërin e artistve në Durrës? A dëgjohet, apo bjen veç të shurder kjo këmban? Po që të themë, unë mendoj që pjesërishë dëgjohet. Pa bërë politikë, pas 25 vite demokraci kanë shqeverisur si nga majta si nga djatha. Po, është të është. Unë menoj që më tepër duhet dëgjosh zëri artistëve, më tepër duhet të vlerësuar ato që e meritojnë të vlerësuar dhe jam dakord me gjithë të më sfutën të gjithë në një rangë, dhe më dhe sigurën bëlleko mëllë kemi 100 artistat të mëllë, nuk kemi 100 artistat të mëllë, kemi 1, 2, 3 dhe pikë. Kaqë. Kështu me dojnë, dhe më duhet, kemi që më të kujdesin, të fjallë bëhet një punë selektive më e zgjellër. Me një fjallë, do mënë, e përgjithshme, në që fëse mund të përmbidhe shu, do mënë, përmendimin tim, do të këthu një qikë shumë, më shumë ftyra këte nga arti, nga kultura, në përgjithsi, se janë disa probleme përbën ka ngrenë një bibliotekë për qytetit, një teatrë kukllë është për fëmi, janë gjëra të domozdoshme,
një sallë tjetër teatri, për qoftë për mbledhje për gjëra, i bin në qafë gjithë teatrit Aleksandër Mesiu për gjithë aktivitetet. Kinema, nuk ka dur si kinema. Janë 2-3 gjëra që janë me gjithmen këshu, në këtë kuptimin këshu flagrante. Letë mos punoj shumë kinema, e punë madhe, po tjetë. Gjithë me thënë, është një nevojnë, është një shumë, ajo do të marri kohën e vetë, do të ketë ciklin e vetë, shdo gjë në botë, njetë. Dikur ka pasur 2 kinema verore dhe 3 dimrore. Kështu ka gjenë, po si. Sot arti I shtatë është në krizë totale, besoj. Jo, kene shumë më shumë, është gjënafë. U pëtentu një herë me një kinema që nuk ishe kinema I keqe. Nga 2-3 vjetë dhe e mbyllën ato. Duket ato edhe nuk u favorizon, mund të favorizosh një qikë më shumë ato. Kur kinema e shikohet që nuk ka shumë gjiro, po të lihot I qikë një taksit më vogël ti vetë. Dhe të funksionoj. Dhe është atë marri vetën, përse prapë disciplinojë. Bile dhe të një mojët për që një mojët për që e sështë një vojë. Unë kam një gjuhë që në botë teatrot që përgjësisht kam përshtypjen, nuk e përbalojnë do të vetë shpenzimin e vetë, por që është një nevojë, një aspiratë e njerëzve qytetarëve që e du në kërkojnë atërë, e ndimon shtetin shumisën e që është, shumë pak ka kështu, e ndimon edhe teatrot privat. Investon sepse në fund fundit aty do shkojë qytetarit sa të rritë rrugëve vërtet shkon atje për vetë arkëtohet për atë edukohet bëhet njerëj kështu që është në funksion të bashkisë ka një diskutim të madh për sa I përket kinemas pasi thuhet se është zëvendësuar nga televizori nga kaseta disje DVD-t por në Italinë fqinje kinemat ekzistojnë pra po I mbietojnë teknologjisë patjetër pra është një pretekst ky që kinemasi ka dalë koha pas një vitin kur herë jo nuk është se nuk e besoj mund të ketë momente krizash kështu të vogla por në vazhdimsi pra dikur ka vendin e vet dikur kemi patur shumë njerëz rradh për të prerë një bilet tek filmi Shamikuqa tek filmi Salambo Helena Trojës ju ka marr malli për të tilla skena Ju se njerëzit vojnë në rallë, për të regonin interesin e madhë për artën. Për artën, po, në rrish, po, shumë në mërë. Po, dhe në në vijqin të rokiqin, shpijqin, në orë të parat, më gjesin, të dëshin bileta. Po, ka qenë. Të shti është bo, disa shfaqe, disa janë edhe gratis edhe me zërë, dhe manë për mushet sala, ka është bela e madhë ka jërë. Me gjithë se duhet pranuar që ka disa shfaqe të funit në teatrë që kanë dalë me rezultatet. Edhe ka pas edhe publik. Se publiku është gjithmonë I zgjuar, dhe publiku din të dalloj të mirën nga e keqja, sukseshme nga e pasukseshme. Me gjithë të Zoti Rama, Gjergji sa po tha që kemi dhënë edhe bileta falas, po njerëzit vinë me vështirësi, pse? Jo gjithmonë, kam një rasht, dhe më dhënë që... Po publiku është bërë skeptik për artë, në është kriza ekonomike që... Unë kam më te për kjo e dyta që thate, është për mu, për vetën time, duket se ka një këshu një... Një stresi që I kështu për gjithëshën do nënë, njerëzit nuk janë shumë, për shtypja ime, nuk janë shumë predispozum do nënë, do një qikë, janë këto teatri, shfaqe të janë gjera luksit do nënë, njëri do një qikë gjendë shpirtrori, qikë më të mirë se sa a ishë përjetojnë të shtypë shumë që të njeki atë shfaqe. Êshtë ajo që edhe shfaqet... Kanë pas dhe ato defektet e veta, është rendë shpesh herë mas shfaqeve më me pak njerës, më me pak shpenzime, ku dihun se se më të përbëndit, mi pa do jo gjitha janë shumë të mira. Teatrë është teatrë, do shpenzu, do bëhë. Pra ka artë, ka dhe pseudartë. Pseudartë. E dyta është edhe tematika për gjithësish që do ngrejti shikës aj problem që ka qytetari. Atje, në skenë, mos jetë thjesht një komedi për... Hatër të komedijës për të qeshë për të gjë, po të përkedhin problemet e njerëzë që të të interesohen, të bëllafeqohen, si thush, bëtë kuptimin e vetë me atë njëri ju të menëshëm, se që është autori, apo si që trupa e një kërësën, ka që interesërë. Ka që faqe edhe të shfaqe të mjëna, të themi, dhe jemi të bëhemi optimiste që dëshofim edhe të tjera dhe më të mjëna se këto që kemi parë. Këj grupi t'yne vajzave, djemëve, të ri që kanë arë në teatrë, më përqenë përgjësishtë. Kanë janë njerës me vullnet, talentum, me ambicje, me dëshirë. Me rezultatet. Dhe rezultatet janë të mira. Përgjësishtë mira. Përgjësishtë mira. Të shi, jeta një teatrë, si shtë vepër artistike, ka do të mira dhe të kjetë dhe veta, naturisht. Dëshimi nuk është, dhe kam një gjithë një fej shumë bukur, dëshimi është pjesë e fitores. Shumë ta ma me sak. Jemi në minutat e fundit dhe doja një mesazh tuaj apo diçka për të shtuar së fundi.
për artin, për Nikolin Xhojën, diçka që lam pa trajtuar, që harruam ndoshta. Mendoj midjitha që duhet shtuar këtë lloj emisionesh, duhet edhe figura tjera të nxjerrin në dritë edhe të propagandohen nga televizioni juaj, që funi funit e ka dhe një detyrë shoqërore ose detyrë qytetare se është televizion i qytetit. Dhe shpresojmë që kjo kumban që bie nga ky emision të dëgjohet nga ata që kanë vesh. Besoj. Unë do ta thoj se tham që do të jemi jashtë politikës, edhe unë do të duket sikur jam jashtë politikës me termë politike. Unë do thosha ky mesazhi im është ky: votoni për Nikolin Xhojën. Shumë e bukur. Dhe shumë meditative ky mesazh. Kështu është, bashë e gjithëti që... Të votojmë për artin, për identitetin, për ata që për vlerat, artistët e vërtetë. Që për fatë keqë në përkëmbën si në demokracia, ashtu dhe në diktaturë. Të nderuar miq, është ky momenti ndarjes, do të ritakohemi përsëri në emisionet të tjera. Miru pafshim.